Në lidhje me atentatin e ditës së gjeshme me armër zbardhur edhe dëshmia e prokurorit Arjan Doj. Prokurori ka refuzuar kategorikisht që të lidh atentatin për shkak të detyrës së tij dhe ka mohuar se ka qenë shënjestra atentatit. Prokurori Durrësit Arjan Doj ka mohuar të ketë parë autorët e atentatit që ndodhën ndaj ditë të premten me një nëntor në orën 16:30 tek mbikalimi i Shkozetit. Kolegët nga krimet e rënda e kanë pyetur në katin e dytë të spitalit të Durrësit prokurorin e plagosur nga dy plumba, i cili të shtunën ka dalë nga reanimacioni. Ai mësohet se nuk ka dhënë shpjegime të detajuara duke përsëritur shpesh fjalën nuk kanë parë gjë, ndërsa ka shpjeguar se pasi kishte drekuar në një lokal në zonën e plazhit të Durrësit me shoferin e tij Andi Malokun, në tavolinë u është afruar dhe shtetasi Landi Muharremi, me të cilën në pas janë nisur me makinë me targa AA333ZD për në Tiranë. Ndoj është prehur se nuk ka vënë re asgjë të dyshim deri në momentin kur breshërit e armëve janë derdhur mbi makinën krejt papritur. Prokurori ka pohuar se nuk ka arritur të fiksojë asgjë në lidhje me autorët e atentatit, pasi makina ka humbur drejtimin dhe ka dalë nga rruga. Sipas Ndoj, devijimi i lëvizjes së makinës që ka bërë shoferi i tij u ka shpëtuar jetën të tre personave, pasi plumbat kanë qenë të shumtë. I plagosuri tjetër në këtë ngjarje, Aleksander Laho, i njohur dhe si Land Muharremi, ndodhet në reaminacion pasi ka marrë plumb në shpatull dhe nofull, çka e ka bërë të pamundur dhënien e deklarimeve. Ai dhe prokuror Ndoj ruhen me policë në spitalin e Durrësit, i cili është blinduar me forcat të tjera të rendit që janë vendosur jashtë godinës, ndërsa shoferi Andi Maloku ndodhet në spitalin e traumës në Tiranë, i cili ka marrë dy plumba në qoks dhe një në shtyllën kurrizore. Sipas të dhënave, makina po udhtonte nga Durrësi drejt Tiranës me rreth 90 km në orë dhe pas breshërive të armës, fori strada ku ndodhej Andi Maloku shofer, vendoi në vend të parë si pasagjer dhe Land Muharremi pas shoferit është përplasur me ishullin e rreth rrotullimit dhe më pas ka dalë nga rruga duke përfunduar në kanal. Pas atentatit, policia ka mundur të gjejë një mjet që dyshohet se i përkiste atentatorëve. Mjeti u gjeti braktisur në afërsi të ishmit. Brenda mjetit të braktisur u gjetën dy maska me mbetje biologjike, të cilat do t'i nështrojnë ekspertizës, dhe dy automatik AK-47 që janë përdorur nga autorët kundër prokurorit dhe dy personave të tjerë. Shoferi të tij dhe të fortit të shiakut për të parë nëse gjenden prova që të çojnë drejt identifikimit të autorëve. Makina tip Benz me targa shqiptare false rezulton të jetë e vjedhur dy javë më parë në Tiranë. Makina është gjetur e padjekur në fshatin Shkafa në zonën e Ishmit.